Unë jam si një shëptore në atë ditë, punoj në shtëpi dhe zguzoj t'i hapi gojen për asgjë, sepse direkt më thonë ti na ki tërpruar, jenë darë ti, ne të mbajmë me bukë, të mbajmë dhe vajzë. Për shëndetje, unë jam një grua 37 vjeqare dhe jam e ndame, kam edhe një vajzë, tash më të rritur. Kur u martova, isha shumë e re, 17 vjeqare. Në fillim martesa shkonte mirë, pastaj filluan problemet, burri nuk punonte, s'kishte punuar asnjëherë në jetë. Rrinte udhve, shkonte në bingo, në lojra të fatit. Më maltretonte, vinte vonë në shtëpi, sikur mos të ekzistoja unë fare. Shpresoja se një ditë me fëmijën në krah do të më ndryshoj jeta ime. Për të mirë dhe do të vazhdoj jetën me një normalitet, sepse çdo martesë ka ato krizat e veta dhe më shpresoj se një ditë do të ndryshon dhe do të kemi qetësi në shtëpinë tonë. Unë mundova shumë, sakrifikova shumë, durova shumë për të arritur diçka që ndoshta dikur do t'ja vlej. Ndoshta dikur do t'a kuptoj dhe mos t'a humbim një familje as ai e as unë, sepse s'kisha filluar për diçka të tillë. S'kisha filluar për të ardhur deri te ndarja e sidomos me një fëmijë që do t'jetë shumë e vështirë për të, për të arritur e vetme dhe pa kushte. Problemet arritën deri aty, sa u ndam. Kur u ndam, vajza ishte 1 vjeç e gjysëm, dhe tash vajza u rrit, është 19-vjeçare. E kam rritur vetë me shumë sakrifica. Kam qenë vetë grua, vetë burë. Vajza ime asnjëherë nuk se rriti në jetën e saj emrin baba, sepse baba i saj asnjëherë nuk e kërkoi. Asta të konte t'i falte dashuri. Nuk u interesua as gjallë. Në vitet e para të ndarjes, familja ime më priti mirë. Pastaj më vonë, situata u vështërsua. Filluan të më maltretonin, të më rifnin me ofendonin. Nusët e vëllezërve me ofendojnë më thonë vejush e shumë ofendime tjera. Vëllezërit më maltretuan. Unë jam si një shëptore në atë ditë, punoj në shtëpi dhe zguzoj t'i hapi gojen për asgjë, sepse direkt më thonë ti na ki tërpruar, jenë darë ti, ne të mbajmë me bukë, të mbajmë dhe vajzën. Nëse i kundërshtoj për diçka ose jap një mendim, më njëherë përdorin maltretimin. Deri sot vajza kam mbrojtur, gjallë kam dashur të iki nga kjo shtëpi. Por s'kam ku shkoj, sepse unë jam pa punë, pa asgjë. S'kam para për të jetuar vetme me vajzën larkë, larkë maltretimeve. Nuk e di si do të vazhdoj jeta ime, por jam shumë mërzitur nga kjo jetë. Durimit po i vjen fundi. Nuk jam martuar, kam shpresuar të gjej një person të mirë për të krijuar një familje. Shumë njerëz më thonë e ke fatin e mbyllur, të kanë bërë magji, prandaj s'po del fati. Të kisha vetëm një dhomë do të më mjaftonte. Vetëm të ishte e imja, mos të rria në këmbët e të tjerëve. Faleminderit shumë për kohën që ju mora, për temë dhe për të lexuar historinë time. Edhe për të postuar, shpresoj që një ditë do ju shkruaj për ndryshimet e mia, për të mirë inshallah.